I nderuar zoti kryeministër, i nderuar ministri i mbrojtjes, të nderuar ambasador të akredituar në vendin ton, të nderuar prefekt, i nderuar shefi shtabit për gjithshëm forcat armatosura, drejtori për gjithshëm i policisë, drejtues dhe punojnës të strukturave operacionale të sistemit të mbrojtjes civile, të nderuar pjesëmarrës. Më lejoni t'ju falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen në këtë aktivitet të rëndësishëm të organizuar në kuadër të zbatimit të sistemit të mbrojtjes civile në vendin ton për menaxhimin e situatës së emergjencave civile krijuar nga zjarret e shkaktuara gjatë verës së pazakontë të vitit 2021. Për disa vitesh, qeveria shqiptare ka vendosur në prioritet një reformë të rëndësishme për përballimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore, fenomenet të cilët kanë ekspozuar vendin tonë si një ndër vendet me risk më të lartë. Nisur nga vëmendja e shtuar e qeverisë shqiptare, në veçanti kryeministrit të vendit, u orientua një reformë ligjore, institucionale dhe organizative në fushën e mbrojtjes civile, e cila u finalizua me miratimin nga Kuvendi i Shqipërisë si Ligji 45/2019 për mbrojtjen civile. Ligj i cili hartoi politika të qarta në zvoglimin e riskut nga fatkeqësitë natyrore si dhe rregullon funksionimin e sistemit të mbrojtjes civile, duke përcaktuar përgjegjësitë e institucioneve, strukturave operacionale të sistemit të mbrojtjes civile, por edhe rolin e të gjithë aktorëve dhe faktorëve shoqëror të ekspozuar nga këto fenomene. Vlen theksohet se ligji për mbrojtjen civile është hartuar dhe bazuar në praktikat më të mira evropiane dhe botërore, në mënyrë të veçantë me dekretin italian, në përputhje të plot me direktivat e Bashkimit Evropian për fatkeqësitë natyrore, kuadrin Sendai si një nga dokumentat më të rëndësishme të Organizatës Kombeve të Bashkuara në zvogëlimin e riskut nga fatkeqësitë, Marrëveshjen e Parisit për ndryshimin e klimës dhe gjithë bazës tjetër dokumentar. Bazuar këtij kuadri ligjor, u mundësua ngritja dhe funksionimi i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe strukturave të posaçme për mbrojtjen civile në institucionet qendrore dhe në njësitë e pushtetit vendor. Një strukturë e tillë ndërinstitucionale ndihmon në arritjen e objektivave dhe përmbushjen e detyrimeve në kuadër të marrëveshjes ndërkombëtare me synim antarësimin në mekanizmin e mbrojtjes civile evropiane, si një element shumë i rëndësishëm në antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por vitet e fundit vendi ynë është përballur me një sër emergjencash dhe fenomenesh natyrore, si tërmetet i vitit 2019, pandemia si pesoi e Covidit 2019, përmbyllje të fillim vitit 2021 dhe së fundi zjarret në muajt korrik gusht 2021, të cilat kërkuan angazhim maksimal të kapaciteteve njerëzore, teknike dhe financiare. Ashtu si edhe shumë vende të tjera të Evropës, në veçanti të Ballkanit, për shkak të temperaturave ekstremisht të larta. Me ardhjen e stinës së verës në muajin korrik gusht, Shqipëria u përfshi nga zjarre masive në pyje, kullota, pemtari, por duke mos kursyer edhe qendrat e banuara dhe njerëzish. Zjarre të konsiderueshme dhe me përmasa përfshin thuajse që gjitha qarqet dhe bashkitë. Ndër më masive të përmendim zjarrin në zonën e mbrojtur të Gadishullit të Karabrunit, në kufi me parkun kombëtar të Llogaras, qarkun e Vlorës, zjarr masiv në njësinë administrative Antigone, qarku Gjirokastrës, ku humbën jetën dhe dy qytetarë, Maja e Runës e tuneli i Thirrës, qarku i Lezhës e Kuksit, në Puk, në Fusharës, në qarkun e Shkodrës, në Dibër, Fier, Korç, Berat e tja. Ndonë se u aktivizuan të gjitha kapacitetet e deklaruara të sistemit të mbrojtjes civile. Në shkallë vendi, u konsiderua domosdoshme kërkesa Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile për ndihmë në mekanizmin e mbrojtjes civile evropiane, duke kërkuar asistencë ndërkombëtare në Qendrën Evropiane të Koordinimit të Përgjigjes së Emergjencave ERCS, nga ku bë mundur aktivizimi më i hershëm i këtij mekanizmi dhe reagimi vendeve partnere si Republika e Çekisë, Holanda dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët mundësuan më njëherë dërgimin e helikopterëve për mbështetje nga ajri në fikjen e zjarreve, si dhe të ekspertëve amerikanë për koordinimin e veprimeve operacionale. Gjë rastin t'i falenderoj, ambasadorët, por dhe gjithë strukturët e tjera mbështetëse. Për përballimin e 389 vatrave të zjarrit të raportuar në mbar vendin, janë angazhuar 2 helikopterë të forcave të armatosura, 3 helikopterë tip Chinook holandez, 2 helikopterë tip Bell 420 të policisë çeke, 2 helikopterë të operatorëve privat, 3.309 forca zjarfikse me 113 mjete, 4.960 forca të armatosura me 152 mjete,
1914 forca bashkiake me 47 mjete, 489 forca policore me 19 mjete, 1407 forca vullnetare, 129 forca të agjensisë kombëtare të zonave të mbrojtura, 606 forca pyjore, 10 ambulanca me personel të emergjencës shëndetësore. Nga vlerësimet paraprake të ekspertëve, kryer në teren, janë raportuar të djegura rreth 33420 hektar kullota, shkurë dhe pyje, 14234 rrënjë ullinj dhe pemtari të ndryshme. Situata e zjarëve dhe dëmet e shkaktuar, evidentuar më së miri nga dishmërinë e institucioneve, strukturave operacionale, vullnetare, por edhe dëshmi e funksionimit dhe efikasitetit të mekanizmit të mbrojtjes civile nga gjitha strukturat në Shqipëri. Me përgjegjshmërinë ligjore dhe morale të drejtuesit të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, në koordinimin, bashkërendimin dhe drejtimin e strukturave operacionale në nivel qendror dhe vendor, vlerësoi angazhimin dhe përkushtimin e strukturave zjarfikse të bashkive Vlorë, Gjirokastër, Korçë, Fusharës, Pukë, Sarandë, Fier, Rrëshen, të strukturave pjesëmarrëse në mënyrë të veçantë operacioneve të forcave të armatosura dhe të njësive përkatëse, në veçanti komandosit e tyre, Policinë e Shtetit, Agjencinë e Zonave të Mbrojtura dhe Vullnetare të pjesëmarrës. Një falënderim për prefektët e qarqeve dhe strukturat vendore, në veçanti për prefektin e Vlorës zotin Flamur Mamaj, kryetarin e bashkisë Gjirokastrës zotin Flamur Golem, kryetarin e bashkisë Fusharësit zotin Frantu Tuci dhe të tjerë. Respekt dhe falënderim në mënyrë të veçantë për partnerët tan ndërkombëtar. Respekt për përkushtimin dhe sakrificën e tyre dhe të gjithë pjesëmarrësve në këtë operacion. Faleminderit. Ftoi ministrin e mbrojtjes zotin Niko Peleshi të mbajë fjalën e rastit.